Gjermania ka humbur një tjetër kampion bote, bëhet fjalë për Andreas Brehme, ish futbollist i ndroi jetë në Munin në moshën 63 vjeçare si pasojë e një arresti kardiak, ndërsa prej kohësh kishte probleme shëndetësore. Ai ka luajtur për disa ekipe në Gjermani, mes tyre dhe Bayernin, për të kaluar më pas tek Interi e Saragoza në Spanjë. Ai njihet gjithashtu si eroi botror të 90-s kur shënoi golin e fitores me penalti në finale me Argentinën. Kujtojmë se gjithashtu ai punoi si trajner për 6 vite, duke drejtuar 3 skuadra, mes tyre dhe Stuttgartin.